Jo vetëm infarktet e zemrës, por edhe ato të trurit dhe po ashtu hemoragjit cerebrale janë rritur sidomos në këtë periudhë. Çdo ditë në shërbimin neurovaskular në QSUT, paraqiten 7 deri në 10 qytetarë që kanë pësuar hemoragji cerebrale. Se gjatë verës, për shkak të temperaturave të larta dhe ndodh ajo që quhet si proces fiziologjik, dilatacioni i enëve të gjakut ose zjerimi i enëve të gjakut. Dhe gjatë kësaj periudhe, të sëmurët të cilët janë të smur të kontrolluar mirë, mund të bëjnë dhe vlera më të ulta të tensionit se sa vlerat normale. Dhe për këtë arsye ndodh dhe përgjysmimi i dozave të terapisë. Ndërkohë që kur kalon vera, pacientët nuk arrin dot, ose harrojnë që të kthehen po në doza terapeutike të mëparshme, kështu që fillojnë edhe vlerat e larta të tensionit, të cilat mund të shkaktojnë qoftë infarktin e trurit, qoftë hemorragjitë e trurit. Infarkti i trurit dhe hemorragjitë cerebrale më parë kanë qenë sëmundje që haseshin në moshat e treta. Por tani më ka shumë të rinj. Se më përpara infarktet dhe hemoragjit njihen si sëmundje të moshës së tretë. Domethënë, nëse kishe një infarkt apo një hemoragji, patjetër pacienti ishte mbi moshën 60 apo 65 vjeç. Ndërkohë që aktualisht, madje të shtruar dhe aktualisht në spital kemi të sëmurë që janë nga mosha 35, 40, 45 vjeç. Por çfarë ka ndikuar në shtimin e këtyre sëmundjeve kryesisht tek moshat e reja? Dihet që faktorët e rizikut janë hipertensioni, diabeti, dislipidemia, patologjitë e enëve të gjakut që furnizojnë trurin, por njëkohësisht është shumë e rëndësishme dhe jeta sedentare, mënyra e ushqyerit apo dhe stili jetesës në drejtim të disa abuzimeve që mund të bëhet nga individët. Goditja cerebrale është e njëjtë me atakun në zemër, por në këtë rast ndodh në tru. Nis me mpirje të fytyrës apo të gjymtyrëve, marramendje dhe lodhje.